Taner Ölmez. Gel kardeşim, gel, gel. Pas përfundimit të fest 62 kundër tëftuarit special ishte edhe aktori turk Taner Ölmez, i cili u ngjit në skenë natën finale të festivalit, duke se aktori e ka shfrytëzuar qëndrimin në Shqipëri edhe për të shijuar kryeqytetin, dhe po ashtu për të njohur më shumë vendin dhe njerëzit. Aktori turk ka postuar disa foto dhe video në rrjetin e tij social Instagram, ku shihet teksa viziton lagje të ndryshme të kryeqytetit, takime me njerëz, por edhe duke u argëtuar me jetën e natës, e cila duket se i ka pëlqyer së tepërmi, pasi shihet duke kërcyer në ritmet e muzikës. Aktori turk Taner Ölmez është bërë i dashur për publikun shqiptar me filmin Doktori i Mrekullive, ku ka spikatur për interpretimin dhe mjeshtërinë e përshtatjes së personazhit. Historia në film ka prekur të gjithë njerëzit duke e shndëruar serialin në një ndër më të shikuarit në Shqipëri. Roli i parë i Ölmez në fushën e kinematografisë ishte në vitin 2009, ku mori pjesë në serialin Kaip Sehir, që u pasua me disa role të tjera në gjeni të ndryshme të filmit.